Po vazhdoni të shoqëroni me programin e mëngjesit këtu në tribun, me shumë materiale, rubrika e biseda në studio të përgatitura për sot nga ekipa e mëngjesit. Është koha për bisedën e dytë në studio, do të flasim për galerinë Çahili, e cila po e përmbyll vitin e 5 duke hapur kështu programin për vitin e 6 me shumë aktivitete, prezantime në këtë galeri dhe shumë gjëra tjera, e ku për detaje më të hollësishme dona sjell në studio Nita Çahili. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. E thash galeria Çahili po e përmbyll vitin e 5, duke hapur kështu programin për vitin e 6. Sigurisht 5 vite me shumë suksese dhe prezantime të ndryshme. Çka më shumë ti prezantohet në këtë galeri? Po, para 5 vite e kena hapur herë parë. Ka qenë të për interesant, për shkak se nuk kena qenë qatë shumë të sigur se çka ka vëna prit dhe nuk kena pas qatë shumë përvoja si jeni në aspektin e menagjimit të artit, ose të një galerie. Ka qenë gjithë shka e re prej fillimit, prej zeros, edhe pse babi vetë është artist, mirë po ana kreative dhe ana menagjimit jënë dy fusha që te për shumë dalojnë e zveti. Kena prezentu, qëllimi ka qenë me pru art prej jash, me promovu artistat e vendit, për njëtë në kohë dhe me shti populatet, me dashtë dhe ma shumë artin dhe kulturën, me integru shëshrin kosovare në artë dhe kulturë. Nuk e di sa ja kena arrit, është të sigur që nuk ja kena arrit 100%, mirë po e di që me një masë të vogël, gradualisht, qëtë vetë është rrit ajo, ka del ka dalë. Ka qenë, është se cilja aktivitet që i kena organizu, e ka pas një loj emocioni, a po, qëta është ta shovim, se qysh ka mu prit, sa shumë ka me prit pjesa tjetër që nuk mirën me artë, edhe a kam ju interesu, a kam i shti ma shumë me pytë ose mu interesu për artin ose edhe artistin specifik se ka bu ekspozitën personale. Kena pas pra ekspozita personale, kolektive, diskutime me artist, koloni ose simpozjume, pra jënë majtë në galeri, mirë po dy aktivitete jënë majtë edhe në Lugin Preshevës, një në ekspozit kolektive kena që edhe në Berat në galerin e qytetit Edvard Lirë, që ka qenë njëna prej ekspozitave të para kolektive të për të madhe që i këna bo, ku ka marrë pjesë 126 artista, edhe kanë qenë bitë 200 punime, pra kanë qenë punime të voglja, si mozaike, është qytje të bardha. Ashtu, sa e reorganizojna, mundohemi me bodë të qëka që është ere, paka shumë osmu përsërit aktivitetet, dhe pse në momentin që është aktivitet artistik, që përshin artë dhe kulturë, ajo ka me pas një lojnë gjashmërgje që është shumë normale. Mirë po gjithere me pru detajet reja që ka me bo edhe matë veçantë edhe mu dalu për njëna tjetërës. Po, kur falem për këto 5 vite, përmende që ndoshta jo një 100% që, mirë po sa kanë arrit me u plëcu gjitha ato pritëshmërit e ju atë fillimit, do me thone, a ka shku gjithë qka ashtu si që e kini mendu me fillim? E përmendit që keni pas prezentimet të ndryshme, aktivitetet të ndryshme për mes artit. Edhe sigurisht kjo është e mira që ndoshta keni arrit që artin me e pru edhe me e sjela shu si që është mësë miri në galerin e juj. Po, që ajo ka qenë qëllimi, është me prezentu në njërën ma denjë edhe ma të bukur edhe ma madhështore. Si pas mendimi tonë, njërën e prezentimit të artisave dhe punimeve, ja kena arrit. Mirë po, sa kena pas ndikim nuk e dina sigurt. Ashtu sare ka pas aktivitete, ka pas publik të ndryshëm, nuk ka qenë që dhe republiku e njëjtë, që neve nga kalion shumë për shtypje, mirë po që dhe kanë qenë ardashësit edhe artistat që kanë qenë që dhe besnik edhe kanë qenë që dhe gjatë ullëtimi tonë që i kena pas gjatë këtyre 5 vjetë. Pra ashtu kanë qenë 5 vjetë që kanë pas bajgi shumë sfida, përshka këse ke qenë i limitu në aspektin e financave, përshkak se gjithë shka është e bazuve me anë të fondeve, edhe të e pas parasysh që me anë të shqitjeve është pakës probleme me mbjetu këtu, atërë edhe pakës e limiton vetën, përshambull nëse i kemi planifiku me qenë 7 aktivitete, atërë është limitu numri, jënë bo 3-4 aktivitete. Kështë që të e pas parasysh se qysh kemi funksionu 2 vitet e para, atërë kemi vendosë që okej, në ashtë ta është ma mirë me pas vetëm 3-4 aktivitete e jo ma shumë. Kështu që qaj është qëllimi, është hapsinën njëllë, kemi lëshu për disa aktivitete, disa organizatorve apo dhe artistave tjirë, që me qenë
Po më në mi u ofru mundësi edhe mu prezentu për gjana tjera. Kur flasim po ashtu për galerinë që janë prezentu shumë punime, shumë artistë, edhe që janë lëshu dhe hapsirën me prezentu punën e tyra ato, si që ndronë bashkëpunimi me artistat? Bashkëpunimi me artistat dhe i që tash ka qenë shumë mirë, kemi qenë shumë të knaqëm, për shkak se jo vetëm që kanë shprej interesin artistë të ndryshë me ekspozu këtu, njëtën kona ka ndimu dhe gjatë procesit të organizimit edhe të arritjes qëllimeve të galerisë. Pra, ashtu gjithere është një loj bashkëpunimi edhe një loj mirë kuptimi, që të bënë mu një mirë, se shef që, okej, edhe pse jetu e organizu vetë si një galeri, gjithere e kim bështetje në rrethet. Nëse nuk e kim bështetje në rrethet, atëre mundësi që ti kime vazhdu ma tutje dhe kime motivu për me po diçka të rej, është janë shumë voglja. Ndërsa, sa i përket pjesës qytetarve, sa ka pas interesim të madhë, ndërsa që ta vizitojnë galerinë, ndjekin ekspozitat ndryshme, promovimet ndryshme të artit, do të thëtë sa për gjallë interesim artit të qytetarve, që e këni vrejtë ju? Është interesim që nuk është, me të regu drejtën, nuk mendoj që është interesimi maj madhë në botë, që ashtu e pretë dhe ki qef për qenë, përshkak se nështëta nuk ju kanë ofru mundësit edhe me po ase, okej, o shumë në regullë me shku me një galeri, me mu taku me një artist, me ditë ma shumë për një koleksion caktum, një tem caktum e një artistit, pse ka ashtu me bo këtë vi, pse ka ashtu me bo atë vi. Ashtu, interesimi ashtu u rritë gradualisht, ka interesim të njerësve dhe shofin që po, ashtu, po do këtë interesant, pse jo, pse mos me shku me po. Ashtu, ideja është që se cili aktivitet me pas një grupë caktum të njerëzve, edhe që ata mi tërhek, edhe mu i me thonë që 60% të rasteve, 65% e kemi arritë që ato se qëto ere ka pas një loj-loj shmërim publik, edhe kemi pa që po, ashtu paka shumë, e kemi vrejt reagimish për jetë e tyre që ju nda të fasionu, me thonë, edhe ashtu, a po, interesant ko ka kjo, pse kjo është kështu, pse kjo është, e ashtu, ma një herën tjetër kanë ardhë pa ndë një sikletë ose apo pëso, është nuk pëndi në ratë me shkume me një galeri ose. Po ashtu, sigurisht, po besoj që për 5 vite ju e kini fitu ndosha dhe themi qytetarët besnik që vinë ko pas koha dhe ju vizitojnë ekspozita ndryshme, që tash themi jam bosin shpit vetë të galeria juj. Po, ashtu, galeria është e hapon, prej të hanës dheri të premëtën, pas dite prej orës 4-4.30, dheri në ora 8. Mirë po, gjithohet edhe para orarit, kur është hapun, galeria gjithohet është dikush aty. Ashtu, ko pas kohë ka vizita, vinë, vizitojnë, pinë kafe ose pinë nga një gotë venë, edhe kalojnë një periudhë kohore, bandi prezentojnë për shambull ndo një ide, ose se qysh e kam pa një vej për arti dhe ka qenë qështu, ose anën tjetër, ashtu që se qysh kishin pas qef me bondë një ndryshim, ose qofte dhe me qenë pjesë organizimit, ose edhe me njoftu ma shpesh, ose me organizu ma shpesh. Që ka kërkesat ndryshme, ka qasjet ndryshme prej njerës e se vi në vizitu, që është shumë sa një mirë përshkak se fillim kër e kena hap galerin, kemi pas qëllim përveç që me i promovu artistat vendor dhe me i pru artistat ndërkomtar njëtën kohë dhe me integru shoqërinë në artë dhe kulturë, mirë po njëtën kohë dhe me ndimu në zhvillimin ndërkulturor në vend. E po besoj që pikërisht kjo bashkëpunimi juj edhe ndërsa fërësia juj me qytetarët, me njerës që e dojnë artin, kam bo që këto 5 vite me qenë me sukses, e për me hap një vit, 3, themi pikërisht me një ekspozit tjetër. Si po e hap një temi programin e vitit 6 galerisë? Ta është të pas parasysh që po ju mbo 5 vjetë plota, e kena hapë rëndushe për shëngjesh me 6 maj, edhe dojshë me bua pet me 6 maj, se gjithëre e kena maj datët mirë, po që tërë tham, okej, është e dile, koha e keqe, atërë ta bujna një ndrim, është vetë, pëse jëm 5 vjetë punë me fitu me një ndrim, saj përke datës. Jëm bo, po mënej, e kemi organizu qëtë ekspozit, që është titullu Aura, edhe është bazun konceptin e sociologut Walter Benjamin. Pra, koncepti
i ideologjisë si Aura është se një vepër është autentike, është unike, është e veçantë edhe i përket një periudhe caktume. Krejt qëto detaje i ka koleksioni i bardhit. Edhe të e pas parasysh që elementet etnografike e tregojnë rrugën se ku ka, pri ku ka kalu një, një populat, atëre na u ka dokshme me përshtachme me underlidhe dhe me konceptin e galerisë që është të i bo 5 vjetë plota edhe u bo si një loj underlidhe mes dy mes hapjes galerisë, po të njëjtën kohë dhe koleksionit bardhit që e ka e prezentu kulturën dhe traditat e vendit. Pra, është një koleksion që është mbi 100 vjet i vjetër, është i punuar prej grave, kryesisht prej nanave, edhe nuk ka pun dore të mashkullit aty, asë një pikë që i bjen është këtë vepër e grave. Të njëjtën kohë, krejt koleksioni e tregon dashurin e nanave që e kanë ndaj fëmijëve. Ka kolana, ka shalla, ka jelek, janë si dorza, s'po kujtohen emrat, po më duken tek për të komplikuar më majtmen. Si kra që janë me ornamente që kur gra dalin me punu në fush, mos me i lëndu durt. Në pikturën e Jean-François Millet, ndër pikturat më të njoftun ati, janë tri gra të punu në fush edhe i kanë këto dorzat, mirë pa duhen te për ti është arë, nuk kanë kur gjotë veçante, kur i shef këtu janë punu me të qëndisuna, kanë ruza, kanë ornamente në gjyra, janë fenomenal. Ma ndej ka qafore që nuset i kanë bajt kur janë martu, ka hajmali, ka robat fëmive, ka këmisha, ka si loj kurora, nuset që i kanë bajt, janë të voglja, si kur piramida. Ndërsa hajmalit janë paka shumë seni kryesor i krejt koleksionit, përshkak se i tregojnë beslytnit dhe besimin, po mënej besimin pagan, që ka qenë besimin në diell, besimin në detë dhe në qiell. Pra, hajmalit në gjyrë kaltërt, për shembull, kalaveshin, nuset e kanë du, kur vajzat kur janë martu, janë bo nuset e kanë du kalaveshin në jelek, edhe kanë tregu se, kjo ka me, momentin që unë po hime një shpi tjetër, atëre kjo shpi ka, unë e ka me pas një jetë harreshme, ka me pas fertilitet, dashuri, edhe gjithë shka tjetër. Mandej, janë disa hajmali me dhëmë të qenjit, janë të vukla, i kanë ruzat, edhe janë dhëmë të radhitun, edhe ja kanë du fëmive që në momentin që mi mbrojt prej të këqijave, edhe nëse dikush vjen edhe e këqyrë fëmine e rezaton një energji negative, atëre me hek prej qatë saj. Ashtu mi ndërprej qatë energjin negative mësë me përqyu të fëmija. Ose simboli i gjarpën që është se cila shpije ka gjarpën, ka një gjarpën që të regon se po kjo shpije është të ecë mirë edhe ka përparësi, ose peshkun që ka të regu fertilitetin në familje. Pra ashtu detajet ndryshme që e kam bo këtë ekspozit, këtë koleksion edhe matë veçantë. Sigurisht shumë arsye për me vizitu pikërisht në hapjen e kësaj ekspozite. Sa do t'jetë të hapën kjo ekspozite dhe kur saksisht do të hapët? Për ata që ndoshta nuk mundën me ardhë pikërisht në ditë që hapët, më ardhë me vizitu gjatë ditëve tjera. Ekspozita është hapë më rëmë, prej orës 7. Ndërsa kam e qëndru e hapën për 3 javë, pra deri me 30 maj. Edhe mundet më ardhë me pa gjithë ditë prej hanës të ditë prentën, prej orës 4, deri në ora 8. Edhe nëse kanë interesim, unë me në lajmëru para prakisht edhe me thire dhe vetë koleksionistin edhe mi ju të regu detaje ma të tjera. Sot është të mundur edhe kontakte me koleksionistin. Në një mënyrë shumë e mirë për me qenë afër publikut. Po. Qëfar plane tjera keni përveç kësaj ekspozitet, themi? Qëfar plane tjera ju presin në vitin e 6 të kësaj ekspozite? Po, këtë vit planifikojna me organizu apet hijet e bardha, që ka me qenë ndoshta edhe ekspozita për mbyllë, se për 2018-ën. Njëtën kohë në kuadrë të asoj me nojna me bo një loj monografie ndoshta, mirë po ajo është ende në procesës si për të diskutimeve edhe rëthanave ndryshme. Ndërsa gjatë verës me nojna planifikojna me organizu zhurmën artistave pa kufi,
Dy edicionet e para e kena organizu në Lugin Preshevës, pra në qytet, në përhapsina publike, në pazar, në mal që ju kalon te për shumë përshtypje njerëzë, sa që halo, së dhe kësa dite në herë, ka njerëz që e përmen, a po, kur kanë dojnë artista dhe tëre kanë pikturu në qytet e Kykabur. Dhe vitin e kalume kena organizu në hapsinën e galeris, përshka këse kena dasht me mi ofru mundësin edhe artista, edhe populatës këtuit, me pas drejt për drejt, kontakt drejt për drejt me artistat. Pra, është, nuk është tamam koloni, është si një loj bledhje mes artistave, ku ata punojnë, hajnë, pinë, diskutojnë mes vete, tregojnë përvojat të ndryshme që i kanë pas, po gjitha ere që e bën me qenë një farë jetë ma dinamike dhe ma interesant përshka këse najherë mundet me qenë jetë ati për e bajaqme. Jita po të falenderoj shumë për çdo detaj që na ofrove, për juroj shumë suksesës si galeri, për juroj që ekspozita e cila është hapur më pranë, e që do të vazhdoj të jetë e hapur edhe për disa ditë, të keqë shumë vizitor, pëse jotë një përsafër me gjitha ato artë që e tregojnë kohën e kaluar, ashtu si që është më smire. Po, shumë falenderoj për ftesën.